Mirë se vini në kanalin e YouTube-it Bleta TV. Simpatike, e ëmbël dhe me një zë fantastik. Kështu na vjen ndër mend këngëtarja Parashivi Simaku, që në vitet 80 ishte shumë e dashur për publikun. Këngëtarja nuk pushtoi vetëm skenat me zërin melodios, por edhe zemrat e mira shqiptarve. Pas viteve 90, ajo u tërhoq nga skena shqiptare në kërkim të një jete më të mirë në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, që deri diku edhe e gjeti. Të pakta ishin lajmet për këngëtaren pas vajtjes në Amerikë. Fillimisht u shfaq në koncerte të mëdha në diasporë dhe më pas u pa në krah të një djali simpatik, i cili u bë bashkëshorti i saj. Të pakta ishin edhe informacionet që ajo ndau për jetën e saj private. Pas lindjes së djalit, duket se martesa nuk i funksionoi dhe Parashivia u nda. Këngëtarja është divorcuar nga bashkëshorti dhe nga skena. Kjo për sa i përket jetës private të këngëtares, por nga ana tjetër, Parashivin jemi mësuar ta shohim shpesh në ato foto standarde që ishin në kohën e komunizmit. Një Parashivi vogëlushe me shami pionieri, duke kënduar në pallatet e kulturës së diktaturës dhe më pas në skenat e festivaleve me veshje shumë modeste. Por sot do të publikojmë disa foto shumë ndryshe të këngëtares, ku ajo pozon me veshje të brëndshme prej dandele dhe mundafshi. Parashivi Simaku lindi në Kavaj në shtator të vitit 1966. Ajo sot është 54 vjeç. Hera e fundit që u shfaq në Shqipëri si këngëtare ishte vitin 96 në festivalin e 35 të këngës në Radio Televizionin Shqiptar, ku ajo ishte e ftuar speciale. Faleminderit që na ndoqët. Bëjni subscribe kanalit Bleta TV dhe më pas klikoni në ikonën e zilës që të mos humbisni asnjë postim të ri. Nëse kjo video ju ka pëlqyer, ndajeni atë me miqtë tuaj.